Nxehen gjakrat, Big Mama reagon ashpër ndaj Antonelës. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Gjatë mbrëmjes së të martës në Big Brother pati një debat me tone të larta mes Ariolës dhe Angelit, ku opinionistët i dhanë të drejtë Angelit. Opinionistja Balina Bodinaku i tha Ariolës që secili percepton ndryshe hallet e veta dhe nëse dikush zgjidhet të mos i tregoj, nuk do të thotë se nuk ka dhimbje brenda vetes. Këtu ka ndërhyrë edhe Antonela, e cila ka goditur Ilirin dhe Ariolën, ku tha për tradhtin që balerinë shqiptar ka bërë dhe ajo e ka mbrojtur. Ti po mbron Ilirin e në fakt je për një kaos për të mbrojtur gratë, thot Antonela. E këtu ndërhyn edhe Big Mama, e cila i kthehet ashpër ish konkurrentes së përputhen. Mos i hi laknave, qepe, i thot Big Mama.